Në ditët e nxehta të verës, të sëmurët kardiak janë më të rrezikuarit. Mjekja kardiologe Elona Dado në Spitalin Hygeja shpjegon se futja në det pas një periudhe qëndrimi të gjatë në diell shton rrezikun për arrest kardiak. Një nga gabimet mund të quajmë faje që me cilën ndeshemi është kjo mos respektimi temperaturës, pra nga temperatura shumë të nxehta qëndrojmë në diell, zhytemi në rër dhe pastaj mbas të momenti ku trupi është mezi është përshtatur në një temperaturë shumë të lartë, vendosim të hymë në det. Këto fluktuacionet e temperatura nuk janë as pak të rekomandueshme, aq më tepër nëse kjo shoqërohet me një konsum të alkoolit, që vetë alkooli jep enzgjerim, dehidrim, dhe mbas të momenti nga një temperaturë lartë shkojmë në det dhe perceptojmë një rënje të menjëhershme të temperaturës. Kjo është e gabuar. Mjekja këshillon pacientët me sëmundje kardiake që gjatë periudhës së verës të konsultohen me mjekun për medikamente që marrin. Ne shpesh herë themi pacientëve që në këtë lloj situatë përveç se të shmangen temperaturat e larta, po duhet të bërë një ri konsult ose një ri vizit nga doktori kardiolog ndjekës me qëllim përshtatjen e medikamenteve ndaj këtyre temperaturave. Përveç të tjerave, një pjesë e medikamenteve kardiake kanë dhe një efekt tjetër që në nxehtësi krijon një reaksion në lëkurë, e cila që mund të shprehet me fenomene alergjike që edhe ato e i mbishtojnë problemit që sapo thash. Dado sugjeron gjithashtu qytetarët, por sidomos pacientët kardiak, që të shmangin ekspozimin në diell në orët e pikut dhe të konsumojnë sa më shumë ujë. Mos dil në nxehtë, pra shiko orën. Edhe nëse je detyruar për një arsye motiv madh të dalësh, duhet vishesh në mënyrë të përshtatshme, me pambuk, me përhur, me rroba të cilat të ndihmojnë shkëmbimin e temperaturës, një kapele që të lejon gjithashtu të shkëmbimin e temperaturës, syze, kapelet përshtatshme gjithmonë, syze diell dhe SPF. Është shumë e rëndësishme të jesh hidruar. Hidrimi ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Pirja e ujit dhe e lëngjeve, po sidomos e ujit, nuk duhet të jetë thjesht duke dëgjuar trupin dhe nëse ke etje. Duhet të i paraprisë në moment që e ke etje, ndonjëherë është tepër vonë.